Ministri i Turizmit Blendi Klosi ka zgjedhur Sarandën si një nga destinacionet kryesore që përret jahte dhe mjete lundruese për të njoftuar nisjen e zbatimit të ligjit për heqjen e TVSH-s. Paralelisht me këtë ligj, një tjetër nisëm pritet të miratohet. Ajo parashikon thjeshtimin e procedurave dhe kontrollit të jahteve. Qasja e qeverisë është ajo që të nxis turizmin detar. Jemi në datën 10 korrik, në fakt edhe është fatkeqësi që deri Sarandës ka vetëm 4-5 barka në gjirin e tij. Na duhet të ndërtojmë një industri të re, e cila shumë shpejt, në ardhmën kohor të vetëm 2-3 viteve, do të jetë një industri e re, jo vetëm për Sarandën, por për gjithë bregdetin shqiptar. I vetëdijshëm që ligji aktual është i ngurtë dhe ka shumë procedura, Klosi tha se nisma e re parashikon lehtësira, ndërsa do të krijohet edhe një regjistër elektronik i të gjithë flotës detare. Rritja e flotës së jahteve dhe flamuri shqiptar do duhet të jetë një politikë kombëtare. Ne kërkojmë që bregun shqiptar ta kemi jo vetëm për shqiptarët e dy anëve të bjeshkëve, pra dhe për ata që na janë sot pushues, por ta afrojmë për gjithë rajonin dhe për gjithë zonën e Ballkanit Perëndimor. Nisma të tilla vijnë në një moment kur turizmi ka nevojë për më shumë stimuj me qëllim shfrytëzimin e gjithë vizë bregdetare duke nxitur investimet.